Plani për sulmin ndaj avokatit Sokol Mëngjezi ishte planifikuar prej disa ditësh. Një prej autorëve Dorian Alia, 32 vjeç, që u vendorzua pas ditën e djeshme teksa drejtori Vocaj ishte para medjave, ka pranuar para grupit hetimor akuzat e ngritura ndaj tij. E kam goditur vetëm një herë avokatin me grusht. E kemi ndjekur prej disa ditësh dhe rrinim në kontakt me njëri tjetrin për koordinimin e sulmit. Nuk patëm qëllim të shkaktonim dëm të rënda. Pavarësisht se autorët u identifikuan në një kohë të shpejtë, tre prej tyre ende nuk janë kapur. Policia ka zhvilluar kontrole në banesa, por pa rezultat. Policia dyshon se Elton Kasaj, Drival Dalia dhe Romario Tabaku mund të kenë lëvizur jashtë Tiranës, konkretisht në Puk, Shkodër dhe Kukës, pasi dyshohet se janë rrugët që mund të përdorin për të ikur jashtë vendit. Avokati vijon të mbahet në koma artificiale. Ai ka pësuar dy fraktura në kokë. Ky është momenti kur Sokol Mëngjezi dhunohet fizikisht nga tre personat. Pamjet janë fiksuar nga kamerat e sigurisë të kopshtit të djalit të mitur të avokatit. Njëri prej autorëve e thërret avokatin që po qëndronte te dera e kopshtit dhe godet me dorezë hekuri, duke rrëzuar në tokë. Edhe pse i shtrirë dhe pandjenja, dy autorët e tjerë i afrohen dhe godasin barbarisht me shkelma në trup dhe në kokë. Në videon e dy agresorët largohen me vrap nga vendngjarja. Klan News mëson se një nga tetë trashëgimtarët që fituan gjyqin dhe që mbroheshin nga avokati, Dritan Nano nuk ka pranuar të zbatoj kontratën që detyronte t'i paguante avokatit përqindje në rast të fitimit të këtij procesi gjyqësor. Për mos zbatimin e kontratës, avokati Mëngjezi e patiti në gjykat dhe përmbarimi i bllokoi pronën Nanos. Ky i fundit angazhoi lidhjet e tij shoqërore për të kërcënuar avokatin që të tërhiqej.